Pyetja tjetër, një shok një ditë më tha: "Kjo që e thon hoxhallarët është para. Thjesht pas vdekjes asgjë nuk ndodh." Si ti përgjigjem shokut? Shqyqoni, do thot, janë disa çështje të cilat do thot kanë ekzistuar pite Ademi alayhis salam, edhe ekzistojnë sot, po do të ekzistojnë edhe pas neve. Çështja e bindjes apo çështja e besimit është një punë e madhe shumë. Ashtu që për atë arsye Allahu Dhul Xhelal ka thënë pejgamber që më ia përkujtu njerëzve ahiretin, edhe më përkujtu se keni ardhur prej xhenetit, edhe më përkujtu se baba i parit të ka qenë Ademi alayhis salam. Edhe për më përkujtu se do thot xhenetin të cilin e ka kriju do thot për Ademin, edhe për pasardhësit e tina, të cilin xhenet do thot e ka pa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, më ia bë me dije këto gjona se këto nuk janë loj, po një ditë apo këton do të mireni në pyetje edhe do të shpërbleheni për punë të mira të cilat i keni bë, apo do të ndëshkoheni me drejtsinë e Allahut Dhul Xhelal për mosbesimin të cilin e keni bë. Ashtu që kjo psikologji e cila ekziston nëpër kokat e njerëzve, e sidomos nëpër kokat e mosbesimtarëve, mundohen ata me i tregue pejgambert sikur njerëzit të thjesht, sikur çka ndodh për shembull në surën El-Mu'minun me Nuhin alayhis salam, çka ata bashkëvendasit e Nuhit apo ata bashkëkohasit e tina janë tallë duke i thonë njerëzve: "Po si po doni ju me besu një njeri i cili është njësoj sikur ju, i cili han sikur ju, pin sikur ju, edhe shprehet sikur ju." Po kjo është do thot një çmenduri, do thot nuk është kur gjë tjetër. Ashtu që Nuhi kur i kanë dëgjuar do thot këto fjalë, të cilat njëjtat fjalë edhe na sot po i ndëgjojnë apo prej njerëzve të cilët nuk janë fetar, çka atëherë do thot na rrokni mllef. Por Allahu Dhul Xhelal e urdhnoi Nuhin e çka i tha? I tha: "Ti mos i ndëgjo ata, por ndërto anijen tonë, edhe ata të cilët besojnë do të hipin, do të shpëtohen, po ata të cilët nuk besojnë do t'i kaplon do thot tufani i Nuhit, i cili do thot është përshkruar historikisht edhe shkenca do thot këta e ka vërtetuar me hulumtime të cilat do thot i kanë bë shkencëtar. Kjo çështje përsëritet do thot në histori në kohën e Musës alayhis salam. Atëherë kur Firauni do thot u ngrit çast nalt sa që vetin e quajti Zot, edhe nuk deshke me besu do thot se ka Zot edhe ka hyjni, atëherë Allahu Dhul Xhelal i tregoi Firaunit, po i tregoi edhe popullit Musës, Beni Israileve, çka se Zoti është Allahu dhe se ata të mirë të shpërblen ndërsa ata të këqit do thot i dënon. Edhe çka bani Allahu? E vërshoi do thot komplet Musën me gjithë ata ushtrinë e vete, edhe ke një tufan do thot për Firaunin edhe për pasardhësit e tina. Edhe nëse mundem kështu thjesht me u shpreh, kjo çështje shpesh herë përsëritet edhe në kohën e sotit, por ne ka ndonjëherë para argumenteve apo përpara fjalëve të Zotit do thot po domi me i mbajt syt mbyllur, nuk po dojna me i besu këto gjëra. Nëse ju kujtohet apo para 15 viteve, jo më shumë, isha student apo dhe ndëgjoja lajme për një tërmet i madh i cili e pat kaplu do thot rrethinën e Stambollit. Nëse më kujtohet bashkëmir Ada Pazarin apo është një qytet aty e ka emrin Izmit. Në këtë qytet në atë kohë do thot u patën pas mbledhen komandant e mëdhaj të ushtrisë për me pru disa vendime kundra fejes, kundra dinit, sidomos do thot vendimin kundra Shamisë edhe kundra do thot mësimeve fetare. Edhe në atë vendim do thot të cilin do thot ata e kanë marrë do thot në atë kasarnë ushtarake, e cila do thot ka qenë si një bazë e madhe ushtarake e Turqisë do thot në det, hala pa ardhur do thot mëngjezi, ndërsa Allahu Dhul Xhelal në Kur'an do thot eleyse subhu bi qarib, a nuk është do thot mëngjezi afër, Allahu e çon një tërmet të madh edhe komplet ato komandanta të mëdhaj ushtarak do thot i fundos, edhe nuk lën pitinve përveç se një besimtarit, i cili kanë do thot në mesin e tinve, kur e pyesin se çysh ke me gjallë thot nuk e di. Do thot është një mrekulli, thjesht Zoti e ka lënë një njeri për me tregu se çka ka ndodhur në mesin e atyre të cilët kanë dashur me ngritën zonin kundra fjalëve të Allahut Dhul Xhelal. Po pastaj kemi pak më të rënd tsunamin, e cila do thot ndodhin në Indonezi, me banim do thot të njerëzve musliman, të cilët do thot u çfrenuan aq tepër sa që do thot mo nuk e dishin se çka është moral, se edhe te jo fetar, po nëse mundem mu shpreh do thot te ata të cilët do thot veten e nin çish më thon apton që nuk janë prej dinit islam, ka disa norma të turpit. Në atë vend do thot u te i kalun do thot këto norma të turpit, e kur u te i kalun ato norma të turpit, Allahu Dhul Xhelal e çoi detin, apton me ato valë të mëdha, saqë e pastroi do thot ato krejt, edhe na la shenja, të cilat shenja do thot kush don mundet me i pa në internet
fotografi të gjalla, do thot krejt qyteti u prish përveç xhamisë. Edhe ata njerëz të cilët janë kanë në xhami, thonë na nuk e dina se ka pas do thot këtu vala apo ka pas do thot diçka tillë. Apo e fundi do thot vjet që ka ndodhi thonë për shembull vjet apo vjet kur ndodhi në New York, kur Allahu dhul xhelal e çoi detin apo tonë edhe e fundosi komplet qytetin e la pa rrym 24 ore më tepër. Po në Japoni, po ka mos apo këto do thot vendet që nëse i analizojnë edhe studiojnë mirë, do thot janë shenja për me treguar hidhrimin e Zotit. E tash kush don me kuptuar dhe me i besue, syti për çata janë, edhe vesht për çata janë. E kush nuk don, ka ditë kur do dalin përpara Allahut dhul xhelal, edhe secili do ta tregon se në vërtetën e vet se a e kanë pas me drejt apo nuk e kanë pas me drejt. Një ashtu kemi një pyetje tjetër në lidhje me tërmetet ato të cilat bëjnë domethënë shaka më për këto tërmete. Po, do thotë këto janë të njëjtat apo këto si tërmetja apo kur janë për shembull zjarre të mëdha apo kur janë do thotë katastrofa do thotë natyrale. Edhe është tërmet që ndodh nga mbrendia e detit. Të gjitha këto janë do thotë shenja të cilat Allahu dhul xhelal i çon që njerëzit me u vedisu edhe me u kthi Allahu dhul xhelal. E zakonisht do thotë kur ndodhin kësi gjëra, njerëzit ai ke pa kujt na i mbështeten? Zotit. Ha? Do thotë tregohet do thotë madhnia e tij na kupton. Po jo vetëm se çish më thon tërmet, po edhe në aeroplan kur hip, edhe kur ka turbulenca, njerëzit kujt na kthehen? Zotit. Po nani e kur hipin, kur ka do thot valë të mëdha, ku e kthehen? Zotit. E këtë çështja Allahu dhul xhelal e ka përmend në Kur'an. Do thot ju kur jeni në det, e kupton? Edhe kur ka valë, atëherë ju ktheheni Zotit, ama kur dilni në tokë, atëherë harroni Zotin. E çka është dallimi mes besimtarit sinqert edhe atina i cili do thot e njeh Zotin vetëm se në zor. Se këtë njerëzit e njohin Zotin në zor. Ama njohja e Zotit në zor nuk sjell dobi. Po njohja e Zotit do thot kur nuk i zor, kur je i qetë, që atëherë do thotë është ajo pjesë e besimit që ka shpërblehet përpara Allahut dhul xhelal.